Tani, na trego pak nga erdi ky projekt, çfarë simbolizon? Pse ky emër, titull? Ky është një projekt shumë i veçantë, i bërë nga unë. Në fakt e kisha kënduar dhe pjesën e fundit vet. Edhe po kur po dëgjoja këngën, edhe miq të afërt e mi thonin, sikur ka nevojë për një gjë. Edhe kur po dëgjoja këngën, thash, kjo ka nevojë për një Castro. Për pa Castro, ka nevojë për si Castro Zizo. Edhe në fakt i shkruajtaj ditë Castros, i them Castro, kam një projekt, kam një këngë se ne kishim diskutuar më përpara për të bërë një gjë bashkë me Castro. Edhe i shkruajta mikut tim, Kaçit, tashmë jo një meme prodhues, por një art prodhues. Prej kohësh, edhe i them Castro, plako, do ta dëgjosh të këngën? Shiko, plak, tha, oficial. Kam bashku tu farmën, plak, nuk e di jam i moment i jetëstime. Fix, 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 fix. O plak, kupton. Kështu na e tha dhe neve studio live. Nuk e di, po, se ishte dita e parë që u transmetua klipi, i ri. Edhe i thash unë, po mirë, ti dëgjoj një herë, po të pëlqeu. Okej, okay, plak, manis. Edhe pa marru mirë minutazh i këngës, tha, do ta bëjmë, plak, është super. U bë, plak, u bë. Kodësi vështirë. E bëm edhe kemi bërë një copë zart që besoj njerëzit e me thënë të drejtën mua më pëlqeu shumë kënga, më pëlqeu teksti, më pëlqeu ritmi, por më pëlqeu zakonisht shumë edhe klipi që keni realizuar. Me thënë të drejtën, përveç cilësisë që 5K-ja jep, është po fantastik edhe në koncept, edhe në ngjyra, edhe në realizim dhe është një ndërthurje shumë e bukur. Donim bëjmë diçka që t'i shkonte për shtat stilit këngës, natyrës, dhe duke qenë se ne tentuam të bëjmë një copës art, le të themi, donim që edhe një imazh të ishte të tregonte këtë gjë. Ashtu.